Falënderit për votën. Mirë, ndrihuni ju. Paragraf. Me e keni me një minutë. Po, një paragraf. E dëgjuat akuzën? Po. Në pjesën për gjykim, çfarë keni për të hiqeni atë çmçakisën e bërë akuzën? Çfarë keni? Do flas në fund me konkluzion. Do të parashojmë konkluzion për mund. Mirë, ne kanë dhënë ska deklarime për të bërë, ti parashojmë konkluzion për mund. Mirë. Mirë, atëherë gjykata vendosi aktin me konkluzionin përfundimtar, nëse kërkoni kohë. Nuk kemi kohë, zot kryetar, për kënd kohë. Mirë. E merr fjalën prokurori, i cili kërkon kohë për aq të konkluzionin përfundimtar. Atëherë, për të lënë kohë në orën 13:00. Vjen shkurtova një seancë deklarim të mbyllur.